Mund të duket që Edi Rama është i paprekshëm dhe kurrën e kurrës Edi Rama nuk ka për dalë para drejtësisë. Por ja që koha ka treguar që ky është Janez Jansa, tre herë kryeministri i Sllovenisë, i dënuar me burg para disa vitesh. Ky është Adrian Nastase, ish kryeministri i Rumanisë, i dënuar me burg edhe ky. Ky është Ivo Po përcakton fatin e Sanader, Beri- para disa muajsh, Se vetëm dal me nga Spaku, burgu me një çantë me rroba. Ka qenë tre herë kryeministër, Santanderi, po. 12 vjet burg. Ky është Se Rama s'ka raport me Nikola Spakun. Gruevski, e dim të gjithë, e njohim. Ky ishte mik i ngushtë me presidentët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në arrati, i akuzuar për korrupsion edhe ky. Ky është kryeministri i Bullgarisë, edhe ky i arrestuar. Këta janë të gjithë kryeministra. Të gjithë këta ishin të paprekshëm, por të Agron, gjithë e dolën bëre para qartë drejtësisë. tezën. Të gjithë kanë folur për Bashkimin Evropian, të gjithë kanë merita të pamohueshme për integrimin e vendeve të tyre në Bashkimin Evropian. Në këtë vend po ndodh e njëjta gjë Ka dy që gjëra. ka ndodhur në dhjetra vende të tjera të Edhe Berisha dhe Basha janë për burg.